Jemi në periudhën më të mirë për të realizuar vajin e ullirit. Sipas ekspertëve të fushës, periudha midis shtatorit dhe tetorit është momenti i dur për vjeljen e ullinjve që do të përdoren për vaj. Shpeshherë qytetarët për shkak të mungesës së besueshmërisë për një vaj cilësor në tregun shqiptar kanë vendosur që të realizojnë vetë përpunimin e tyre. Pasi sigurojnë ullinjt, ata i drejtohen fabrikave të ndryshme, ku kanë mundësinë që të shohin dhe të marrin pjesë vetë në përpunimin e vajit. Tash na ka fillu sezoni i vajit të ullirit. Na vin fermerë nga fshatra 30% të fabrikës, të cilët janë shumë të kujdesshëm, sjellin ullin të jeshil, pa gjethe, për arsye se ato duan vaj shumë sërsa. Procesi parë është pesha, mbas peshës vendosin në kosh, nëpërmjet transportirit ullin kalon në lavatriçe, bëhet procesi lavatriçes, pastaj nëpërmjet shnegut të mulliri dhe nëpërmjet krahut ato shkojnë secila në provaskat e veta. Secili fshatar ka vaskën e vet, që nuk gatrohet. Kemi 6 vaska dhe secili ka vaskën e vet. Pastaj nga centrifug, nga vaskat shkon në centrifug, nga centrifug ka shkon në separatori. Te separatori është procesi që me një pjesë del vaj, në pjesën tjetër del del ujë. Gjithë fshatarët janë masa shumë të kujdesshëm. Duan të gjithë dhe duan vajin shumë të mirë dhe shumë cilësor. Dhe nga viti në vit, ato janë kanë mësuar se si duhet kokra e ullirit që do vi. Si duhet të vi kokra e ullirit? Kokra e ullirit duhet patjetër të jetë jeshil, të ketë jeshil në të kuqe, në sibjons. Ajo sibjons. Ndërko pam që kishte edhe ullin të zi, po, nuk ka problem. Ajo është bashkimi tyre ndryshon në cilësinë e vajit? Jo, fare. Ajo është ulliri frantoi që është i zi, kemi dhe frantoi të bardhë. Nuk ka problem, mjafton që nëse në të hapim kokrën e ullirit, dhe kokra e ullirit brenda është e freskët. Është e freskët, atëherë nuk ka problem fare, del pas. Ndërko për lavatriçen, për temperaturën në cilën përpunohet. Jo, lavatriça u ftohtë. Do ujë të ftohtë. Jo, mos shikoni që bëjnë ato çiklat që qisin ata avullin, aty ka shumë presion dhe njerëzit kujtojnë se kur shihin ujë nxehtë. Por në fakt kish ushqim të ftohtë. Sa shpesh vinë njerëzit për të bërë vete për të patur besim te përpunimi i ullirit për të nxjerr vajin vet. Sa besim kanë ata për të gjithë procesin? Domethënë fermerët qarë të përqarë të fabrikës, vinë pluset nga vendet të tjera që kanë besim te fabrika jonë dhe Të përshëndes fort edhe emisionin tëmë. Më bëhet shumë qefi që më pyete, për të procesin. Do të them tash ne kemi disa vjet që blidhemi me shoqërinë edhe për të procesin e bërjes të ullirit vet, po më thonë vajt ullirit. Kemi kontraktuar, po themi në Tojza, ose jemi lidhur me disa nga fshatarët e zonës njërë nga Berati, njërë nga Sakra, një kutë ketë ullirit. Po vitin e marrë nga Sakra, në atan që janë shumë tira, do i shopin nga njësit nga Libaj. Edhe vitin të fabrika këtu, që është në një nga rezina dhe Beramës, edhe më dhe në vetë, në fillim më nisëm që se dhe që nuk di gjëra, e ke para së shërobin. Po, u nisëm atë eksitimin e fillimit, që ta provojnë vetë eksperienza. Dhe pas taj, ku pam fillin e vaj, ku pam marën ekonomike, ku pam procesin, dhe e lidur edhe me të pjesën e garancis që vaj që ti merë është i absolutisht një cilësire pa diskutushme se ti e shikon dhe. Dhe gjitho vite kemi mësuar të të gjira shumë interesante, për shumë. Vaj që dalin shumë një duhet bërë me proces të stok. Ose, nuk duhet të ketë brënda gjethe, ose druj që shkopin, sepse dhe me hirë. Edhe që tu gjira shtjera, ose në fund fare, kur e merë vaj, duhet të alërsh një pjesë, po temi 3 vjetit ose në qikë më shumë, që të precipitoj ajo pjesa e trash, dhe pastaj fillosh ta përdorosh. Duhet mbajtur shishe qinqi, edhe kështu gjëra shumë interesante. Në ato bidonat që mbajtët, që kundur? Bidonat, ne i përdorim për transport, e lëmë vetëm të pjesën e 30 ditëve sa ato precipitojnë në fund gjithë lumi, edhe pastaj i transferojmë në shishe qinqi. Personalisht, unë bashkë me të pjesat e mija, kemi marrë nga ato shishe si tipit damigjanës, po temi në qinqi, 5 litëshe, edhe i mbajmë në zonat të erëta, në tonë të pjesa e dollapi ku gatuan, po në fund fare që mos ketë ekspozim në tjerë, se prishet. Sa litra vaj prodhoni çdo vit? Personalisht,
ne jemi diku te 40 litra maksimumi për gjithë vitin, ka që kemi harxuar këto. I konsumoni 40? Po, po, i konsumoni, konsumoni. Unë nuk përdore absolutisht asnjë gjë tjetër. Në shtëpi përdor vetëm, duke qenë se edhe nuk kush, edhe përdor vetëm të pjekura dhe gatime, edhe përdor vetëm vaj ulliri absolutisht. Po, ka një pjesë që ka familje pak më të madhe, që mund të thoni kësaj të mia, ka marrë edhe një më shumë, 50, 60, varet se sa konsumon. Marim edhe për të afëm, pasaj, për prindrit, për shoqërinë kush na porosi. Është më i lëvizshëm ta blesh ullirin dhe ta bësh vetë vaj? Absolutisht. Si ka dalë llogaria këtë vit? Absolutisht, na del këtë vit ka dalë shumë shumë më mirë, se si duket ka qenë edhe ulliri mbar. Ka shtu që dhja me madhe dukush ishte që këtë vit na thanë që nuk pas ka shumë ulli. Po, kjo që ishte cilësor, o vizit sepse krasuar me një për para, këtë ulliri ishte më me tull edhe provoj më shumë vaj, ishte shumë interesanta. Që si nga dojnë gogja me vjetë, do me thëmë mesatarisht mund të dali krasuar me këto vitet e kaluara, mund të dali një litor vaj, mund të dali 7.000 lek vjetra më lirë, më shtrejnë, varet si nga situatë. Po që është shumë lirë krasuar me e tregu në para, e dyta nuk krasohet cilësi absolutisht me vaj në të vitet e lusha. E të ka tiri për me duar, me duar edhe, shiko, nga njëra anë, si duke ku kalon edhe mosha, edhe ti fillon edhe gjaston edhe për pjesën e procesit të bërit vetë edhe kontakti me gjërat bio, edhe është për shumë i gara të Vaji i ullirit është i vetmi që karakterizohet nga një proces tërësisht natyror dhe pa shtimin e kimikateve, madje dhe metodat e përpunimit përputhen me këtë vlerë më të lartë të respektit të produktit dhe drejt tokës. Procesi industrial i vajit ndodh në fabrikën e vajit dhe në thelb, përbëhet nga dy faza, atë të bluarjes së pulpës dhe ndarjes së pjesës vajore nga çdo substancë ngurtë dhe e lëngshme. Sa po mbërrin në fabrikë, ullin të kalojnë në fazën e larjes, duhet të pastrohen nga çdo komponent i jashtëm, duke përdorur instrumente mekanik për prodhimin e vajrave me cilësi të lartë, në fillim me një ndarje manuale dhe në sa të ekspertëve eliminohen ato që nuk konsiderohen të përshtatshme. Metodat e mundshme të nxjerrjes në këtë pikë bëhen tre: presioni, centrifugimi dhe filtrimi. Metoda e presionit më pas vazhdon me shtypjen e vërtet të ullirit, të bëra me makina të posaçme që mund të jenë molaze ose çekiç mekanik, jashtëzakonisht i rëndë dhe efektiv. Delikatesa e kësaj procedure përcaktohet nga prania e bërthamës, që ka një guack drurësh që do të shtypë timët, në mënyrë që të lejojë që kjo të shkojë për të peshuar në tul, duke bërë atë të derdhë sa më shumë vaj të jetë mundur. Metoda e centrifugimit. Pas trazimit të përbashkët dhe për dy teknikat e tjera ose krijimi një lloj paste ulliri, përmes emulsionit vazhdojmë me futjen e pastës brenda një centrifuge. Procedura duhet përsëritur disa herë sepse përveç vajit që do të depozitohet në pjesën e poshtme, dy të tjerë gjithashtu do të kenë substanca vaji brenda tyre. Filtrimi. Pasta ullirit e marrë nga trazimi vendoset në fletë metalike ose nikel, në përmjet dridhjes së lamelave në plaka, dhe përtohet deri në pulp dhe prania e një kryor gome, që gërmon pasta drejton lëngun drejt sistemit të filtrimit. Punojësit e fabrikës tregojnë se si duhet të jenë ullin që përdoren për të bërë vajin sa më të mirë, dhe që të mos humbas vlerat e ti ushqyese. Sepse është voj i ullirit. Të qita kërë që si bakë si sa? Nëse hapim një kohër, si ta kuptoj? Jo, no, të është dhe njëri ku ta kuptoj, po të kusht tjetër që dyshon, të qarësh, ku ta hapi kohër? Në kjo shumë e mirë. Edhe kjo tjetra pashu, ja, dhe kjo. Sepse ulliri sa pilet në mëngjes, ma zite duhet ti që të prodohet. Dhe që se të qimë përmere, do të apin një që të tjetë që vjeni në mëngjes, dhe vjeni ma zite po, të dhe që e të Si në rastin e verës, testimi dhe shijimi i vajit të ullirit është artë më veta. Ullin të mbledhur për para sezonit ka një aromë dhe shije të athët dhe të ngjashme me specin. Kjo është gjë shumë e mirë. Mbledhja ullinve në një kohë të më vonshme i e vajit një aromë më të butë. Thank you.
Vaji ullirit është lëngu natyral i kokrave të ullirit. Konsumimi i përditshëm i vajit të ullirit ju ndihmon të menaxhoni peshën, të kontrolloni sasinë e sheqerit në gjak, të lehtësoni depresionin, të mbroheni nga sëmundjet kronike. Zgjedhja e vajit më të shëndetshëm. Jo të gjitha vajrat e ullirit janë të njëjta, por mbajtja e tyre ushqyese mund të ndryshojë në mënyrë të konsiderueshme, kështu që zgjidhni vajrat që përmbajnë vetit më antioksiduese. Ullit nuk piqen plotësisht nga jeshilja në të zezë deri në fund të dimrit dhe janë ullit e gjelbër që janë më të lartët në polifenole antioksidant, përfshir oleocantal. Prandaj është më mirë të blini vaj ulliri të bërë nga ullin të korrjes së hershme kur është e mundur. Yndyra dietike në vajin e ullirit. Jo vetëm që vaji i ullirit e bën shijen ushqimore më të mirë, ajo siguron energji dhe është një makronutrient me përfitime të shumta shëndetësore. Yndyra ndihmon në thithjen e shumë vitaminave, përfshir vitaminat A, D, E dhe K, kështu që ato mund të përdoren nga trupi juaj. Yndyra është më rëndësi etike për ndërtimin e membranave qelizore dhe qetjeve që rrethojnë nervat. Trupi juaj ka nevojë për yndyrë për funksionet të tilla, si mpikse e gjakut dhe kontraktimet e muskujve. Përfitimet antioksiduese. Fenoliket në vajin e ullirit kanë veti antioksiduese, antimikrobike dhe antiinflamatore, që kontribuojnë në përfitimet e shumta të një lugë gjelle vaj ulliri në ditë. Antioksidanti kryesor në vajin e ullirit ndihmon në luftimin e depresionit. Nëse jeni në depresion, një lugë vaj ulliri në ditë mund t'ju ndihmojë. Truri juaj është 60% yndyrë, që përbëhet pjesërisht nga acide yndyrore të pangopura, omega 3 dhe omega 6. Yndyrnat omega kontrollojnë zhvillimin dhe funksionimin normal të trurit dhe shoqërohen me shumë çrregullime të humorit. Një studim i fundit, botuar në Frontiers in Psychology, shqyrtoi rolin e acidit yndyror të pangopur dhe efektin e tij në pikëllimet e trurit, siç janë ankthi dhe depresioni. Studiuesit zbuluan se nivelet të ulta të acideve yndyrore omega 3 kishin një efekt negativ në sjelljen e lidhur me gjendjen shpirtërore dhe yndyrnat e sugjeruara nga polinerit të pangopura. Ato mund të jenë të dobishme në trajtimin e çrregullimeve neuropsikiatrike. Ndihmon në kujtesën. Marrja e vajit të ullirit çdo ditë mund të kontribuojë në zvoglimin e rrezikut të humbjes së kujtesës. Humbja progresive e kujtesës që lidhet me sëmundjen e Alzheimerit është një çrregullim i pakthyeshëm i lidhur me moshën. Ul nivelet e glukozës në gjak. Për diabetikët, një lugë vaj ulliri në ditë mund të ndihmojë në përmirësimin e reagimit të qelizave ndaj glukozës. Vaji ekstra i vigjër ulliri përmban acid oleik, i cili vepron si një antiinflamator. Diabeti në një gjendje inflamatore dhe vaji i ullirit mund të zvoglojë shumë nga simptomat e diabetit, përfshir ulljen e glukozës në gjak dhe nivelin e kolesterolit. Marrja e vajit të ullirit çdo ditë dhe pesha. Të qenit mbi peshë mund të kontribuojë në zhvillimin e shumë sëmundjeve kronike. Efektet pozitive të dietës mesdhetare me përbërësin e saj të lartë të vajit të ullirit në peshën e trupit u demonstrua në një studim 5-vjeçar.